Është Brian Hoxha, është fotograf 32 vjeç dhe ka rreth 2 vite që e ushtron si profesion. Un po e përshkruaj pak me fjalit e mia, Briani ka një faqe të tij në rrjetet sociale, jo një, po disa, ndoshta në disa rrjete sociale, duke qenë se tashmë ka disa rrjete sociale. Por nëse do ta ndiqni, do njiheni me disa personazhe të zakonshëm të jetës tonë, po që ne nuk e shohim ashtu siç e sheh ai. Ani pikërisht për të ndalur pak të kjo tek syri se nga ngacmohet për personazhet, se si i bën ata që trëfehen. Mua më ka pëlqyer shumë për shumë biseda që ke bërë me një zonjë që ta kishte dërguar biri i saj, më duket djali i saj ta kishte dërguar në rrjetet sociale, nëse mund të shkosh atje ta vizitosh. Dhe ishte një video që të bën që të reflektosh. Kështu që mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si një zgjidhje jote? Nis gjithmonë me aparatin ndër? Tani unë zgjohem dhe aparati është gjithmonë aty ke pjesa e raftit para se të dalësh, do të thonë ke korridori që ta ndërheqësh. E merr. E merr gjithmonë me vete. Bashkë me Chelsea do të thotë. Po. Sigurisht. Unë patjetër që fotografinë kam dhe si profesion, përveç se por normalisht ka filluar si hobi, unë jam autodidakt, kur i thoni vetë mësuar. Thjesht nga një dëshirë për të bërë foto, jam një person kurioz që çdo gjë të re, jo, unë jo. Ah, okay, ke thjesht pasion. Edhe pa, se ke autodidakt. Edhe pse ke 15 vite në fakt që ushqen këtë si profesion. Pa. Kam si pasion, se si profesion kam, domethënë si profesion që po bëj para le të themi, kam 2 vite e gjysë, gati 3 vite. Por le të themi e kam pas ushtruar si profesion edhe kur nuk merja lek, sepse e bëja me shoqërinë, përpiqesha të bëja foto, sigur do merja para nga ato foto, sepse kisha qejf që dilin sa më mirë. Dhe kjo ka qenë, si më thonë, pak historia e si u lidhon me këtë street photography, kjo e fotove në rrugë që i bëjnë njerëzve, sepse është një gjë që ka ardhur natyrshëm, një pasion që unë gjithmonë kam pas qejf të fotografoj momente spontane dhe nga shoqëria ose të kap video spontane kur isha që në gjimnaz me celular. Dhe kështu kjo gjë është evoluar dhe është transformuar dhe në fotografi, duke qenë se kishe menduar ndonjëherë që do hapje një faqe posaçërisht për këtë gjë? Që do ta quaje drithia. Po, po, po. Unë në fakt jo, nuk e kisha menduar që do të thonë unë kisha prej shumë vitesh siç kam Instagramin tim personal, domethënë që hidhja foto dhe vetes, të ndonjëherë hidhja edhe foto të fotove që bëja, ishte shumë, nuk ishte strukturuar fare, domethënë nuk ishte dedikuar për atë gjë. Dhe më pas lindi edhe postoja. Po, e postoja. Kjo ishte ishte interes nga tjerë. Bën shumë dhe foto, domethënë që po hidhja më shumë foto se sa të vetes time, sepse po shkrepja më shumë foto dhe thash, ok, duhet t'i hap një gjë më vete sepse nuk mund ta ngatroj kështu. Ka qenë dikur, ëh, nëse marrë të ai trendi. Vazhdo të jetë emri edhe fotograf. Të thyes, ne e tha dhe Flori shumë mirë që ne kur jemi në rrugë shohim shumë momente, por ndoshta syri yt pikas ato që janë ndoshta më të bukurat. Si është ky momenti? Si arrin ta përzihesh një fotografi në moment? Unë jam gjithkohës dhe kur nuk kam aparat në dorë, ose më saktë më përpara e detyroja veten që dhe kur nuk kisha aparat, nëse shikoja një moment, të mendoja sikur po të kisha aparatin, si do e kapja këtë foto. Nëse më shofi të dyve këtu, një moment, si në çka këndi do rrjetë, dhe më thënë e kapja fotografin me sy, si më thënë, trajnoja syrin, që të pikaste disa momente, dhe gjithë kohë syri më shkru si në kërkim, pra ne janë dhe me syze. Po çfarë pikaste, çfarë të duket interesante, çfarë mendojnë që e tërheqë vëmëndje e aparatit tënë dhe syrit tënë fillimisht? Atëre, filozofia e street photography është që një moment të zakonshëm të jetës reale, që ne e thjesht është një qas që ne e bëjmë, ti ta immortalizosh në foto. Do më thënë, ajo që mua më... Ta bësh të pavdekshme. Ta bën të pavdekshme, po, ajo që është, do më thënë, unë duhet të tregoj, që qëllimi im është të tregoj që momente shumë të zakonshme nga jeta reale që në kohë kështu, domethënë duke ecur, duke parë, ne nuk i vëmë re. Ajo mbetet aty dhe në këtë formë çdo gjë mund të jetë interesante për mua. Mirë, nuk po insistoj më tek kjo pyetje, se zakonisht e bukura nuk, domethënë impresioni dhe e bukura nuk përshkruhet dot. Po, sa të binde njerëzit kur ti ndalon në rrugë? Kjo pasaj është tjetër çështje. Fillojmë këtu. Se unë, kur të ndoqa
në fillim në rrjetet sociale të ndoqja për të ngacmuar për emisionin tim dhe thash mund të gjej disa personazhe interesante te ky djalë. Tani sa të vështirë ke ti që ti bindesh ata? Është ka qenë shumë e vështirë, është bër pak më e lehtë, por prapë vazhdon ti të vështirë. Kur e ke bër personazhin e parë fare? Personazhin e parë fare e kam bër para një viti, që i kam që është një person në rrugë që unë kam e kam ndaluar. Para një viti, ndaluar, ëh. Sepse deri përpara vetëm kapja foto Python, pa mendje, si më thonë, në publik, pa mendje dhe nuk i thoja gjë. Vetëm kur ta shihnin veten te drejtia. Po, po. Çfarë pëlqej, u prit kush ishte personazhi i parë, do ta mendoj pak. Po, ishte një vajzë, në mos gaboj e para që i kam folur, ka qenë një vajzë flokuqe. Ishte verë vjet, në verë. Okay. Një vajzë flokuqe me flokë gjata, lëkura shumë e bardhë, sytë shumë të çelur dhe shqiptare ishte. Okay. Unë domethënë e kuptova më vonë që ishte shqiptare. Ishte në parti ku ishte? Ishte në qendër. Ishte në qendër dhe po në qendër Tiranës. Po rinte, po priste t'i këm duket, me që kuptova okay, nga body language, dhe më thëni saj. Dhe ishe vetëm në domën, po t'ishe me një person tjere, nuk të shkoja, se do më vide qikë si kletë. Po që farin se? Dhe vetëm mirë që të rastisi vetë. Po, po. Disa, po, për disa minuta, dhe që farin se? Atere, fillim ishtë unë njerë, sigurova ca foto, gjithësësi, se thash mbasa dhe spranone, që se kishe mëndjen. Por, shkova dhe i thash që... Dhe atëherë ishte shumë e çuditshme sepse nuk isha aq, le të themi, viral dhe nuk më njihnin. Tani për shembull edhe më thonë që oh, po drithje në rrjetet sociale, kam para sy. Sa ndjekës kisha atëherë kur i thonë? Po, atëherë mund të kisha 5000, 6000 ndjekës, domethënë. Po. E çfarë i the? Dhe i thash, "Përshëndetje, si je?" Ajo po mirë, kështu kujtoj mbas se mos doja kështu drejtim për të ikë diku, domethënë. Ha turist. Unë kështu kisha aparatin dorë dhe po sigurohesha që të dukte, domethënë. Dhe në fakt më erdhi shumë natyrshëm, pavarësisht se kisha pak kështu si siklet, domethënë, se normalisht është person që nuk e njihja. Dhe personi i parë që kisha. Dhe personi i parë dhe i thash dhe si më thonë u sa u djersit atë domethënë. Isha edhe verë edhe unë isha xhamë djers, domethënë, çisësi, kështu që. Okej. Por që vajza më qelloi shumë fat i mirë sepse vajza ishte shumë solare, shumë pozitive për ta mirëpritur atë gjë, domethënë. Në fakt jo, se tani po kujtohem. Domethënë ishte solare, po kishte turp, nuk donte që ti bënte sepse kishte nuk di të pozoj, tha nuk okay. nuk di çat bëj. I thashun po mund të them, mund të provojmë, i thashë të po s'pëlqyen gjithsesi i fshim të zërës se s'ka ndodhur, i thashë kjo. Ti i jep dhe direktiva se si duhet të pasojmë. Patjetër, un i them që do t'jap direktiva, po në fillim le të themi minutin e parë e i lë një herë që të bëjnë diçka vetë, më kupton, sepse dhe zakonisht to janë më të bukura se sa po ti them unë, sepse unë mund të kem një ide në mendje se si duhet të rrit sipas, domethënë sipas profesionit tim që kam, që si duhet bukur. Po për çdo person, ai lloj stili, ai lloj pozicioni që mund të mbajë dorën kështu ose të rrit drejt kthej pa kokën ngri supin njëra tjetër, mund mos shkoj për atë person. Do të më sikletshëm, atë do të më sikletshëm pikërisht dhe nuk mbase dhe mbase direktivën time nuk e kupton ashtu siç duhet në moment, sepse nuk je në një studio që ti e ke lënë me modelin, modeli e kupton se pranë punën kështu. Dhe e bëra këtë videon, i bëra fotot dolën shumë bukur, nuk i dhash asnjë direktivë kësaj gocës. Okay. Kjo filloi duke, domethënë duke qëndruar, duke ndenjur, pasaj ishte sikleti dy anshëm. Ajo që jeshi, domethënë ishte sikleti dy anshëm, ajo që jeshi, unë i thash po ti s'paske nevojë për poza, që jeshi i bëra dy foto duke qesh, ajo i pa fotot, mori më shumë kurajo se i pëlqyen fotot, filloi pastaj duke marrë ca poza të tjera, ishte edhe perëndim dielli. Edhe shkoi shumë mirë. Ke pasur një personazh të vështirë apo një personazh shumë interesant që ndoshta ka pasur shumë interesant kam pasur dhe pak vështirë mund të them që ka qenë. Ka qenë një zotëri, quhet Idriz dhe me sa kuptova ai është nga Tragobia, është një ishte një personazh, domethënë unë isha duke ecur në rrugë me aparat gjithmonë me vete, nuk ishte qëllimi me kishte mbaruar duke bër foto, isha duke ikë diku, si më thënë, pa aparatin me vete. Pa. Dhe i po kalonte ishte me plis. Okay. Në kokë kishte mustaqe të trasha, të mdhaja, veshje kështu tradicionale dhe duhet ta ndaloje se s'bën, e ke parasysh? Po si t'ia shpjegoj unë sepse do i bëja foto, se nuk isha as gazetar, nuk isha as nuk e di njerëj, nuk duke sa që isha njerëj i medias. Dhe domethënë e kam postuar dhe videon e këtij që dhe i dhe nuk mos gaboj duhet të bër viral.
Po, është bërë viral, sepse Idrizi ishte dhe këngëtar të këtyre këngëve kështu tradicionale. Po, dhe më tha që në fillim normalisht po e kuptonte që më përshëndeti, më thënë, dhe më tha që po për çfarë do foto, i thash unë mund të bëj ca foto, i thash. Flasim tani para një muaji, kështu që isha zhdërvjellsuar në të folur, nuk e kisha më sikletë. Mund të bëj ca foto dhe më tha, "Por çfarë duhen të foto?" Thashë, "Më i bëj për qejf, më pëlqen të fotografoj personazhe interesante në Shqipëri dhe ti mund duke i thash interesant." Po jo, se nuk e di se njerëzit mund t'i marrin fotot e mia dhe t'i përdorin për qëllimet këqija, mund t'i bëjnë kështu me t'i photoshopojnë, si më thënë, t'i vendosin me gjëra që s'duhet dhe njëra tjetrën. Sepse unë jam njëri publik, ai kishte edhe disa këngë në YouTube, isha si personazh ishte ai, domethënë, dhe gjithsesi unë ja tregova fotot e mia dhe mënyra se si fola ishte, domethënë, i thash si duash, i thash, unë gjithsesi unë thjesht nuk e bëja atë gjë, unë s'jam. Pra ti duhesh të kishe një farë respekti për personin, pikërisht. Fakti që e ndalove. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që ta them unë për të gjithë personat që ndaloj, kam një lloj respekti në kuptimin që nëse ti do ose zoti të bësh foto ose të pëlqen ose jo, sepse ka ndodhur edhe që unë i kam bërë foto dhe nuk i kam pëlqyer dhe si kam postuar dot. Por në çdo rast unë kam një respekt maksimal sepse gjithsesi ti ndalove dhe harxhove kohën tënde duke i folur mua, një të panjohuri, domethënë, dhe duke dhe bën ose s'bën, ajo është tjetër gjë. Le të themi unë po trokas në derën tënde, në shpinë tënde. Kjo është një gjë që të mbetet aty sepse ti pra tjetër që personazhin e trajton me shumë dinjitet. Absolutisht, po. Pse është një personazh i thjeshtë, ëh? Kjo është e bukur apo gjëja çfarë tërheq edhe tek drejtia. Më ngacmove pak me këtë që ka video që nuk i ke publikuar ose foto që nuk i ke publikuar. Se s'ka dashur personazhi? Po, sepse nuk ka dashur personazhi. Ti kam pëlqyer ndërkohë? Po, mua më kam pëlqyer. Okej. Okay. Kam disa video shumë spontane me njëra është me një vajzë, e cila ajo u gjend me, do të thonë, mosak unë e gjenda atë, se ajo ishte në qefin e vet. Kishe marrë një 3-4 kështu bars kështu me çokollata. Kishe bler në një supermarket dhe ishte shumë stil i lezetshëm, pse s'dua ta përshkruaj shumë tani se njifet. Jo, nuk njifet, por gjithsesi, domethënë ajo ishte me disa çokoladë dhe unë i them, mund të bëj ca foto, ajo më njifte, po tha po mbaj këto çokoladë, unë i morë çokoladat, pastaj në fund më dha një çokoladë. Ishte një interaksion, domethënë një ndërveprim shumë i bukur. Dhe interesant, mua më pëlqyen fotot, po pastaj nuk i pëlqyen shumë, domethënë, dhe se postoj dot si video sepse nuk e kam. Ajo fillim tha që mirë postoje se ti u lodhe kështu, po e pash që thotë nga sikleti dhe i thash që shikon, qose vërtet ndihesh siklet që ta postoj, nuk dua ta postoj. Thash, vetëm thuj të vërtetën se nuk mërzitem, domethënë, mos u ndje kështu si në faj që ta. A pra, ti kishte një orë ti merritet? Po, më kishte një orë. Por thjesht nuk doli ashtu siç duhet. Po, për të, domethënë, nuk i pëlqyen fotot. A do doje që për shkak një personazhi ty të ka pëlqyer ta ri intervistoj edhe një herë ose ta rifotografoj edhe një herë. Po, këtë e kam bërë me videon time më virale, që është një vajzë që e kam kapur pamendje tek një lokal, ishte jashtë një lokali këtu në Tiranë dhe me një shoqen e vet un kalova thjesht, si më thon, mbajta frymën dhe u hodha në pishinë sepse isha shumë afër dhe po i kapja foto dhe reagimi mund të ishte dhe çfarë po bën, mund të kisha ngrënë një çfarë në të bërtitur. Sure. Dhe ajo faktikisht më njohu dhe kur pa domethënë që po bëja foto mori 2-3 poza dhe ajo domethënë është bërë si video ime më virale me donën dhe me atë vajzën jam takuar prapë dhe besoj do ritakohem prapë sepse përveç se gjërave spontane un kam qejf të krijoj edhe gjëra që i kam menduar vetë nga mendja ime, domethënë që pra si modele, si mund të themi. Të ka ndodhur që ndonjë nga personazhet e tu, se personazhi janë gjithë ata të cilët ti ndalon. Të ka kthyer përgjigje të keqe, ndoshta edhe mund të jetë mërzitur për faktin që ti ke thënë që dua të fotografoj. Të jetë mërzitur jo, po që të më ketë thënë, të më ketë refuzuar, domethënë ftohtë, po. Jo që të jetë mërzitur në kuptimin që sepse nuk e imagjinoj një botë ku unë them duhet fotografoj dhe ai të mërzitet, po mund të thotë jo, sepse nuk do ta fotografoj. Ose një përgjigje që ty të ka mbetur në mendje. Një përgjigje që mua më ka mbetur mendje ka qenë kur një
zonj, mendoj se isha fotograf që si këto që ta bëj një foto dhe 5000 lek foto, më kupton? Te shkruajnë lek. Foto çast. Te shkruajnë lek. Foto çast. Dhe çfarë të thonë? Më tha, jo, jo, nuk dua, tha se ju i mbani shumë shtrenjt foto, a? Çka e tillë, se çfarë tha një gjë tillë, un mbeta se në fillim nuk po e kuptoja, se shkoj mendja fare, ka ajo gjë, ke parasysh thash pasi ju më falë zonjë, është shfalë, si thash, thjesht për shpërqef, e këshu. Po tani ajo nga sedra që më dha një përgjigje të tillë, nuk do në të këthen të mbrapë, që do në amë falë, e këshu. Edhe vazhdoj biseda shumë komike, mund të them që po, këshu thoni ju foto qasti, po e ndërko po flisë dhe po ikte. E këmë rësush dhe e lashtë. Me cilë një fatore në mund në shmirë. Shiko, mos ka i qenë zona e parë Kotrinia, ose Sheshi Skënderbej, se aty i bezdisin, ndo shta ka njëmtare. Aty ka qenë, aty ke Sheshi Skënderbej ka qenë, po... S'kanë faj. E, aty ka qenë... I ke menduar për shumë dhe njëherë, Brian? Në basë kësaj e mendova gjithmonë që i them që jam falas, i them gjithmonë. Oke, çdo gjë më korrigjon pak sjelljen, ne gjithashtu në një gjë, po që pasaj experience, që pasaj do. Domethën i thua frazat përshëndetje, pa, mund të të bëj një foto, është pa lek. Po, domethën përshëndetje. Sa i thua pa lek aty pranojnë. Pranojnë, domethën edhe po si the ajo gjë, po normalisht kur i thua që është falas, sepse mund të jetë dhe kjo mund të jetë kjo çështje që nuk pranojnë, po, kupton? Mund të thonë ky do lek kur të bër foto. Nga shqiptar, çfarë ke kuptuar që nga çfarë ndikohen? Për të dalë në fotografi, për të për t'i kapur, për t'i shkrepur, për t'i si ça joshen, si më thon, me çfarë joshen. Shiko, tani në këtë fazë që njihem dhe pak më shumë, le të themi 80% më njohin dhe kjo gjë nuk më pëlqen dhe duan të që ti bëj foto, kurse po ta kapim më përpara. Joshen shumë me nëse ti realisht i shef dhe më dhënë sy dhe bën një biset dhe i tregon pse do t'i vlerësosh, dhe më dhënë pse do t'i kapësh në foto. Nëse i vlerëson, pra që fëson i them duhet në kapë foto, nuk i them vetëm kaqë. Unë duhet kapë në foto, a mund t'kapë foto. Ja, shojmë. Ja, dhe disa arsye, pa. Ja i drizi, besoj, fotografia e tre që është tim, është i drizi. A i treti. Gëzuar Kosovë? Po, ka qenë për pavarësi, ajo e mesit është një vajzë nga Kosova, ka qenë për pavarësi në Kosova. E një personalisht? E një. Oke. Ajo zonja është video që mua më ka bërë për shqipja. Dhe ajo foto ka qenë shumë e bukur, në fakt, ajo foto që ke shkrepur. Është momenti që ti thua që më ka shkruar djali yt edhe ajo fillon edhe për lotën. Jo, ka qenë më vonë, kjo ka qenë, unë i them që unë doja të kapje një moment që ajo të qeshte me të madhe, si më thonë, dhe i thash, më jep një kujtim, se në faktikisht deri në atë pikë, zonja ishe shumë e qeshur gjatë gjithë kohës, babaxhane, nuk është se ishe... Si me thënë... Pra ishte solare. Ishte solare, më kupton, nuk ishte fare energji trishtuese ose negative. Dhe unë zdoja fare të bëja të, unë doja që ajo të kishe një qeshur, dhe më thënë se të liron të fare dhe i kapi një foto shumë bugur. Dhe i thash, më jeb një kujtim nga... Kujto të qka i thash, kur ka qenë djali jo t'i vogël, në base në i të këshon, ka qenë pak të razovat, që ka bërë një prapsirë në i gjë, që tani ti e kujton duke qeshur normalisht, aty u përlodë, më thënë, që i thashën mjep një kujtim. Djalin e kishte jashtë vendit? Po, kishte 3 vite pa e parë. Dhe aty unë shkrepa dhe foton, po pastaj e mbylla se merdi shumë siklet. Si jam gazetar, së në vase dhe këshin vazhduar. Jo, si gazetar, por ti qëndron aty dhe i dëgjon rëfimet e tyre, historit e tyre, dhe kap momentet nga përjetimet e tyre. Në fakt, gjdo... Këshu epizod, le themi që kam me gjithdo personaj që kam, nëse janë disa gjëra të trishtueshme, se nuk është vetëm ajo zonja, kam 2-3 histori tila që i kam hedhur. Të trishta? Të trishta, ato më lënë një, gjithë gjithë kohës më lënë një, jo një plak, po një pesh, si me thënë, mbi supe. Për shemë për zonjë, me ndoja, a her pas herë, shko një rëmënde, e duje takuar ajo me djallin, për shemë, e kërë përësysh. Pra, janë... Pas periudës që ti... Pas periudës që unë i bëjtë, dhe më thënë, atë pëse jetë e tyre vazhdojnë, po mua, dhe më thënë, mbeten si gjëra, se i mbartë me vete disa gjëra. Se ditre, emigracion i djallit të saj, qëfar histori ke përbalë që sotës, ishe vetëm ke stacioni, ishe gjatë fillimit shkurtit në Mëzgëbëj këtë vit, më bështjelur me një shalë, kishe kapuç në kokë, dhe kishe thjesht sytë shumë, dhe më dhe ishe vetëm, aty ishe ullur, dhe përshifte, nuk përshifte gjë, përshifte, përpriste dhe autobuzin, po kishe një trishtim shumë të madhë në sy, këshu e vura reonë.
Dhe ju afrova, i thash që ja mund bëjt disa foto, i thash se personajve tiranës e shpegova, jo pranojnë, faktikisht, nuk njiftë të fare, nuk e din të fare. Pa. Se ti e pe që ishte... Pa tjene dhe bëj un plakja, më tha, s'ka problem. Me këtë përgjigje. Edhe unë i gjithë si duke i bërë, duke folur, i thash, shiko, thash, me të pytë se vurare një si melankoli, i thash, kur të pash, ke diçka, po... Sepse ishe dhe përba me që soton, dhe normalisht mund të kishe qenë dhe aty, ose... Dhe më tha që kishte burin e saj me diabet, të shtruar, dhe nuk po bënd të aq mirë, dhe ajo vetë kishe, ishe pak në... Nuk ishe mirë, dhe më thonë, nga shëndeti, fëmiti kishe jashtë, emigrant, sa kishe nikur... Pra dhe kjo është një tjetër histori e trishtueshme. Një histori e vërtetë reale, që ti e gjenë ku donë në përkërë e qytetë. Në fakt është një histori e vërtetë. Është një histori e vërtetë. Brian, falenderojmë që të kishën në mëngjes, në Good Morning Albanians. Faleminderit. Dhe gjesh sa më shumë personazhe interesante dhe që të ngacmojnë. Që janë pjesë e realitetit të tonë. Vërtetë.